Pra ndoqë që mësorën e Mirlindës se bashkë me mërgjimtarët, si që thamë në fillim i kemi prit me flia, që kemi prit, dhe dojna dhe... me përfundu me flia, duke i pritu në aeroportin e Prishtinës. Në fakt, po vinë ende, ende po vinë mërgjimtarë. Dhe, kur po ndëgjoj që po kthejnë, ka njerë po thamë se po kthejnë ka që shpejt, nuk e di pëse po mdo këtë mu që alo është herët, nashta që s'kemi pushu ende na. E vërtet, Eli, sepse gjatë kësaj periude sidomos ka ardhë edhe numri i veturave, tura, po shihet që Kosova po shatiset le temin nga mërgjimtarët, sepse po kthehen në vendet e tyre. Shumë interesante edhe pritja e tyre me flia. Falenderojmë Mirlindën për storjen. Po e presin mirë Mirlindën kur po dalin aeroport, po shoh tyra duke u buzëqesh. E tash është koha për një intervistë shumë interesante, me shumë interes për juve publik i dashur, sepse në fundjavë fillon një festival shumë interesant dhe bëhet për herë të parë në Kosovë që ndoshta është hap i madh për vitet e tjera që ta kemi një traditë për këtë festival. Është festivali ndërkombëtar i fotografisë Fotoist. Unë kam drejtorin artistik, zotri Burim Muftiu në studio. Përshëndetje zotri Burim, në stilin tënd më të mirë. I adhuroj, përshëndetje, i përshëndes, ju falenderoj. I adhuroj këto emisionet e mbrëmjes, se është i vetmi moment kur mund relaksohesh. Relaksohem, po mos ishit ju do të fleja. Okej, okay, po jo, nuk do të lëm të flesh as pak, sepse na vijnë detaje shumë për një festival i cili përmbahet për herë të parë në Kosovë dhe ju jeni panelues. Po, cilat ishin ato iniciativat e para për ta krijuar një festival? Adi të bëjmë një korrigjim të vogël. Themelues janë të gjithë ata që e dojnë fotografin, që janë entuziast, që e kanë në zemër fotografin, të gjithë ata që e dojnë artin, artistët, kolegët e mi, shokët e mi, ekipi im, që janë duke punuar 6 muajt fundit. Do thotë unë ishte vetëm iniciativa ime, kështu që këtë festival e bëjmë të gjithë. Bashkimi e bëjmë është e pa mundër të bëjmë një person. Kështu që unë i falenderoj të gjithë ata. Falenderoj edhe juve, edhe ju jeni fotoist, sepse son të jemi të gjithë fotoist. Fotoist ishin të gjithë ata fotografët që gjatë luftës fotografuan luftën e Kosovës edhe i treguan botës se çfarë po ndodh në Kosovë. Në pas të atyre fotografive dhe filmave, bota kuptoj se po ndodh një luft, një tmer, një krim, një gjenocid në Kosovë edhe do të kuptuan se duhet intervenuar. Pra, fotografia ishte ajo që neve në shpëtoj. Kështu që sonte do të bisedojmë për fotografi, po është për... shumë interesante kjo që the pak, për pjesën e luftës. Po, vetëm rregullo mikrofonin për shkak se bëmë pak probleme. Okej. Okay. Po. Po besoj që tash është në rregull. Është në rregull regjia. Okej, okay, mirë. Po, tash është në rregull. Shumë interesante kjo pjesa hyrëse e juaj, zotri Burim. E përmendë luftën, e përmendë fotografët në luftë që kanë kap aktualitetet që kanë ndodhur fatkeqësisht gjatë luftës. Unë ta përmenda një aforisëm para se ta fillonim emisionin. Thuhet që fotografia është vdekja e një momenti të papërsëritshëm. Sa qëndron kjo aforisëm? Unë kisha thënë fotografi kundërta. Fotografia është përjetësim. Jeta. Fotografia është një moment që të bëjë një qas të pavdekshëm. Po. Jo vdekja, po jeta. Është autori italian i cili e ka thënë këto, edhe po besoj që aforizmat janë të tilla. Po. Fotoist, shumë vite punë edhe erdhë në përfundim të krijimit një festivali internacional Fotoist të quajtur. Po fillon të premten, apo jo? Të premten po fillojmë, po, të premten hapet në ora 7 në sheshin Zahir Pajaziti me një ekspozit madhështore. Është fjala për ekspozitën e Paul Lowe, quhet Rrethimi i Sarajevës. Oh. Një fotograf angles vendos të qëndroj i rrethuar me snajper në Sarajevë për 3 vite, edhe të jetoj bashkë me popullatë. Të fotografoj çdo ditë, çdo moment, çdo fëmijë duke vrapuar për ujë, apo duke pritur në radhë, ose duke ikur nga snajperët. Dhe pas luftës, ai e boton, do të thotë, e bën një përmbledhje, bën një ekspozitë, dhe tani ajo ekspozitë është shetit dhe është në Prishtinë. Është një nder i madh për ne. Është një nder i madh, atë do të thoja, sepse rrëthimi i Sarajevës ndër vete ka mbi 10.000 të vdekur, 500 fëmijë të vdekur, 60.000 të plagosur, një histori shumë e trisht për vendin, sidomos të Bosnjës.
por që ngëshlen faktin që të gjithë janë mishruar, sepse ka qenë një event i pothuajse i zinxhiror. Cilat janë ato përshtypjet e para të fotografit, se më shumë mirë që do e kemi në Kosovë, fotografin, po besoj, do tjetë në Kosovë, edhe cilat janë ato eksperiencat që i ke ndaj ju, që i keni ndaj ju personalisht me te? Paul Lowe është një fotograf shumë, si them, i angazhuar, është edhe profesor i gjurnalistikës, është doktor shkence për fotojurnalizëm, ligjëron në Universitetin në Londër dhe në Sarajevo, ai në fakt jeton në Sarajevo, sepse ai edhe u dashurua në Sarajevo dhe u martua në Sarajevo. Tani, histori shumë interesante. Po, edhe bashortja e saj do jetë bashkë me Paulin këtu, ai do hapë ekspozitën rrethimi Sarajevës, bashortja e ti do të ta promove librin Rrethimi Sarajeva, rrethimi më i gjatë. Do të thotë Sarajeva është një prej rrethimeve më të gjata në historinë e njerëzimit, ku njerëzit mbetën të ngujuar dhe vuajtën aty të rrethuar nën snajper. Paul e kishte këtë ekspozitë dhe kishte dëshirë që përveç metropoleve tjera të Evropës dhe botës të sjellë edhe në Kosovë. Dhe pas një kohë ne biseduam me Paulin që ta sjellim këtë ekspozitë në Kosovë, mirë po në ndërkohë thash, pse mos sjellim edhe ndonjë tjetër ekspozitë? U shtua edhe një, edhe dy, edhe tre, u bën 7 ekspozita, u shtuan ligjëratat, sepse këta që vinë në Kosovë. Edhe u bën një festival. Po u bën një festival sepse këta do vinë ashtu edhe ashtu. Po. Edhe këta do t'i shfrizojmë që të mbajnë ligjërata, të reflektojnë, të këmbejnë përvojën e tyre jetësore me një eksperiencë padyshim e paharrueshme edhe për fotografët tanë, një mundësi që nuk ka qenë më parë, apo jo? Po, pa dyshim. Tani, këta të gjithë kanë qenë në Kosovë, po kanë qenë gjatë luftës. Kanë qenë në ato kohra kur ata rizikuan jetën e tyre për të bërë një imazh nga Kosova dërguar në Reuters apo në New York Times. Po. Kështu që tash është një tjetër kthim i tyre, një rikthim në paqe, në prosperitet, në një vend autokton, po, në Evropë, sepse ne jemi zotë shtëpije këtu, po, në këto koordinata, edhe tani i presim ata miqtan nga Evropa perëndimore të vinë në shtëpinë tonë në jug. Interesante shumë. Edhe shumë interesant. Në fakt, me përmendë rikthimin në paqe, është një tjetër ekspozitë që njëra prej ekspozitave është edhe kjo. Rikthimi në paqe, apo? Ekspozitat janë të ndryshme. Një prej ekspozitave është Imagine Reflections on the Peace. Do të thotë rikthimi në paqe faktikisht, mire për këtheve. Do të thotë është pas luftrave, çfarë ndodh me një popull, çfarë ndodh me një vend, edhe janë reflektimet e fotografëve më të njohur, botëror, prestigjios të Magnum dhe Seven, të cilët rikthehen tani me ato kujtimet e tyre të luftës në këtë ekspozitë, e cila u ekspozua edhe në New York dhe një prej deklarateve më të mira që u dha për këtë ekspozitë ishte nga zonja Madeleine Albright, e cila me të vërtetë e pëlqeu këtë ekspozitë dhe është privilegj për neve që një ekspozitë nivelit botëror me 176 fotografi me 9 autor më të mirë botëror të fotografisë të jetë në Prishtinë. Ajo do të ekspozohet natën e hapjes të premten në ora 8, do të thotë më njëherë pas hapjes në shesh në Barabash Center. Po, do të jetë një prej ekspozitave më të mëdha. Aty në Barabash Center është edhe një tjetër ekspozitë që quhet shumë interesante, quhet Her Take. Her Take do të thotë e kam lexuar pak. Her Take i vjen për masculinity diçka. Po, rethinking masculinity. Po. Do të thotë si them një imagjinat për mashkullsinë, po, një perspektivë ndryshe për mashkullsinë nga ana e 7 fotografeve femra të agjencionit Seven. Agjencioni Seven është fondacion, është një organizatë me cilën kemi bërë partnership. Do thotë, pasi filloi kjo iniciativë, ata na ofruan neve të ndihmojnë të realizojmë këtë festival. Edhe të gjitha i kanë dërguar, të gjitha shumicën e ekspozitave i kanë dërguar të paketuar me standarde, do thotë evropiane, me sunduç nga 200-300 kg, me kamion transport special dhe sa janë të mëdha, kam dëgjuar që janë tepër të mëdha disa prej. Po, janë. Pra ta shqyëm duke dhe është ekspozit e hapën, apo? Po, sepse... Sot do të zgjasë, purën. Po, kjo ekspozit... Kjo ekspozit... Kjo ekspozit... Kjo ekspozit... Kjo
kjo ekspozit do të hapet dhe do zgjas një javë. Mirë po, për masat e fotografive që do të ekspozon në shesh, janë 2 metra e gjatë 5 cm, janë gigante dhe nuk kishim apsir të tifusim askun. Janë shumë. Kështu që kemi ndërtuar një stand në, këte shesh, sheshin Zahir Pajaziti, që e cila është 50 metra e gjatë, e cila do të montohen, nesër mbrëma do të montohen fotografit, dhe do të jetë me të vërtet spektakulare. Besoj që është edhe më mirë për, njerëzit që të kenë qasje, të jenë afër, kalojnë edhe me familje, shikojnë të të. Para se me kalu edhe të një pjesë tjetër, po du më ndale të një tjetër ekspozitë, se janë shumë interes edhe për publikum, për besoj që do të startojnë të premten. Yves Saint Laurent, nëse e thash sakt. Si dhe? Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent, po. Dy fotograf të cilët kam pas në derin, le theme, po. Që me po fotografi të një brendit të tilë, na të rego pak më tepër, po vjen Kosova dhe kë. Yves Saint Laurent është shtëpi e modës më ndër më prestigjiozet në botë. Edhe është kreatori Yves Saint. Po. Të cilën e filloi të fotografoi Pierre Boulat në vitet 50-ta. Po. Në ndërkohë, vajza e Pierre Boulat u bë fotografe shumë e njohur në botë. Ajo ishte edhe në Kosovë. Po. Edhe ajo fotografoi edhe luftën e Kosovës. Ajo vazhdoi traditën e prindit. Do të thotë ajo vazhdoi po me ngjyra, do të thotë fotografit. Baba i saj filloi me bardhëzi, kjo mbaroi me ngjyra dhe një kurator, antar i fondacionit Seven, Zia Gafić nga Bosnia, i cili është drejtori i Seven në, Sarajevo, vendosi ta bëjë një ekspozitë të përbashkët të Pierre Boulat dhe Aleksandra Boulat. Fatkeqësisht asnjëri prej tyre nuk është gjallë, të dytë kanë ndruar jetë, mirë po vepra e tyre jeton. Okay. Prandaj fotografia nuk vdes, jeton. Ajo jeton. Tani e kuptoj edhe që ti, edhe ti që the është ajo e vërtet, do të thotë. Po, e regjistron do të thotë atë momentin moment e fundit, po, që nuk përsëritet. Ajo do jetë në muzeun e Kosovës, edhe do të hapet një ditë, ditën e dytë të festivalit. Po. Me datën 26 në ora 7 në Muzeun e Kosovës. Po. Kur po flasim për ekspozitat, hapjet dhe vendet ku do të mbahen, sepse janë të gjitha edhe në internet, mundeni me hyjte photoist.org, ishin të gjitha të detajuara, si vendet ku do të mbahen dhe orët e caktuara se kur hapen. Po më intereson me ditë kush mundet me ardhë dhe me pa ekspozitë. Do kush? Është free. Është po, po është e hapur për gjithë, po, pa pagesë, pa dyshim, pa pagesë. Okej, do të thonë do të jetë pa pagesë 5 ditë javës, nga data 25 e premte në orën 19 vetëm se kur të bëhet hapja, keni mundësinë me i pa pritime të ndryshme, ekspozita me shumë kuptim, të cilat sjellën në Kosovë në festivalin më të madh në Ballkan. Besoj që po, po, besoj po. Është festivali më i madh në Ballkan i fotografisë internacional që vjen në Kosovë falë edhe punës dhe ekipës së fotoist. Qka pritet pas ose gjatë këtyre ditve? Cilat janë prishmëri tuaja? Po, gjatë këtyre ditve do të hapen edhe dy ekspozita tjera të autorve të Kosovës. Vendor. Janë vendor, po. Sepse qëllimi ynë është të ndërtojmë ura. Do të ndërtojmë ura mes popujve të Perëndimit dhe Jugut, edhe dy autor tanë, që të cilët janë të mrekullueshëm, ne jemi të mrekullueshëm si kriju, si, fotograf. Ne kemi vetëm ato barierat të kufive që neve na pengojnë të komunikojmë me pjesën tjetër botës. Mirë po, Ferdi Limani e ka përpunuar një tem të lumit drini dhe ka bërë një projekt afat gjatë, mund të themi dhe një vjeqara po më shumë. Tani ai do të ekspozoj punën e ti në galerinë kombëtare, në bibliotekën kombëtare, më data 28, hapet ekspozita e Ferdi Limanit, që quhet lumit drini, projekti. Dhe jeton Karao, dhe është një fotograf i cili jetoj një kohë të gjatë në Amerikë dhe tani është për momentin këtu. Ai gjatë tërë atyre viteve e bëri regjistrimin e jetës në New York, po edhe vetmin e New Yorkët në të njëjtën kohë. Prandaj edhe ekspozita e tij quhet Moments, që flet për vetmin e New Yorkut dhe ai e ka një ekspozit retrospektive, do të thotë përmbledhëse të punës së tij. Do të prezentoj në kuadër të fotoestit më data 29 në Artist për Artist, galeria në Ulpian.
ku mblidhen artistët spontanisht, çdo të martë, edhe kjo do të jetë sipas traditës së tyre të martën, pjesë e fotoistit, dhe aty do të përmbyllen ekspozitat për këtë vit. Por jo, edhe jo, sepse në shtator do të vazhdojmë prap fazën e dytë të fotoistit. Qëllimin e kemi që të gjithë të inkuadrohen, do të thotë, në fotoist. Prandaj edhe një grup i njerëzve, do të thotë, sidomos fëmijëve, është një nisme mirë edhe për Kosovën, sepse sjell turizëm, edhe gjithsesi e vendos në hartën e artit dhe të festivaleve prestigjioze, siç është mbas edhe Toku Festi. Pse mos jetë edhe një festival ndërkombëtar i fotografisë? Po, siç kemi po e nisni ju. Pikërisht. Pse mos jetë edhe, pse mos kemi edhe një festival të fotografisë, ne kemi fotograf, kemi të komunikime. Atëherë ka shtatori do të jetë edhe një sesion fotografik, do të takohemi me disa fëmijë, me fëmijë të aftësitë të kufizuara, edhe do të kalojmë një ditë bashkë. Bashkë me ta. Po, do të hamë, do pim, do të fotografojmë ne, ata, neve, pastaj do bëjmë një ekspozitë të përbashkët, e pastaj në fund të, po, në fund të ditës pastaj. Padyshim do të kemi edhe informacione edhe për këtë ngjarje në televizionin Kanal 10. Po du me ndalë të një pjesë ku nuk është vetëm ekspozita, por është edhe pjesa edukative. Pra, janë ligjëratat, janë workshopet që këta fotograf të huaj me renome prestigjioze, do të kenë mundësin që të ndajnë ligjërata për ata të cilët janë të interesuar të mësojnë më tepër rreth fotografisë, apo ja? Po, ashtu është. Ne do të tregojmë rrëfimin ton, ata do të tregojnë rrëfimin e tyre. Herdi Limani sharing do të rrëfej, po, do të rrëfej për drumin Lumin Drin, projektin e ti, Paul Low do të rrëfej për punën e ti shumë vjeçare, si fotograf, edhe do të rrëfej për rrethimin e Sarajevës. Është shumë interesant tregimi i tij të dëgjohet prej dorës parë se si ka jetuar ai, si ka mbijetuar. A mund të paramendoni se në Sarajevë njerëzit nuk kanë patur drutë të ngrohen, nuk kanë patur drutë të zihen, ata me këpucë të vjetra kanë pjekur bukë, edhe kanë mbjellur në saksi domate, kanë bërë çorbë, do të thotë supë me ka qenë një jetë bare, barishte, do të thotë. Ka qenë komplet një izolim. Edhe pas shyrimin e krejt, asa ngjarje e ka sjellë në fotografi. Po. Përveç fotografive, të kam dëgjuar, duke thënë për intervistat e tjera, që do të ketë dhe diçka audio zëra nga pritimet e këti rrëthimit të Sarajevës. Po, është një audio të 25 minuta nga Sarajeva, në ato vite, në do të rrethuar me snajper, zhurmët e snajperve, gjuajtjeve, mina helsave dhe kështu me. Ne gjatë hapjes ekspozitës do të alëshojmë atë, do tjetë pak këtë mërshme, se mirë po që ta kompletojmë atë përjetimin, besoj që edhe ajo do të plëtsoj pak. Do tjenë edhe, do tjenë pra në Hotel Grand, në katin e 5 më zgabofsha. Po, në katin e 4 janë po, dy ekspozita, Heartache edhe Imagine, edhe në sheshin Zahir Pajaziti është kjo. Hapja bëhet në ora 7, pastaj vazhdohet në Hotel Grand, për edhe dy ekspozita dhe koktej, do të thotë aty edhe takim me artist, bised, kështu me rrë. Po. Për fund, me qënë se pa afromi edhe drejt fundit të intervistës, në ditën e fundit, çfarë do të ketë? Unë kisha dashur të përmend edhe diçka tjetër. Është edhe një ekspozitë që hapet pas Yves Saint Laurent, një orë pas asaj të ditën e shtunë në Muzeun e Kosovës. Është fjala për ekspozitën e PJ Harvey dhe Seamus Murphy. PJ Harvey është një këngëtare shumë e njohur, britanike, dhe Seamus Murphy një fotograf shumë i njohur irlandez. Ata shetitën në Afganistan, Amerikën dhe erdhën në Kosovë. Ajo u inspirua për këngët veta nga jeta në Kosovë dhe 5 nga këngët e saj i ka me inspirim frymëzim nga Kosova. Kështu që PJ Harvey dhe Seamus Murphy e kanë tani ekspozitën e tyre përbashkët me poezi dhe me fotografi në Muzeun e Kosovës. Mirë po, përveç kësaj, në Kino Armata do shfaqen filmat e PJ Harvey dhe Seamus Murphy. Do të është një program me filma, ku do të mbahet edhe një debat për inteligjencën artificiale me data 27. Okay. Data 27 është dita e filmave dhe e debatit për inteligjencë artificiale.
e pas këtë përmbledh shumë bukur, si festival, edhe me të vërtet emrin festival po e meritoj ka, sepse pas ka gjithë shka. Njerëzit po mundem me gjithë vetën si nga ana emocionale, por edhe edukative, e të tjera, e të tjera. Po më vynë pak me pyt nga ana private, shumë vite si fotograf. Qka më bon men në kujtimet e tua, si fillimin e karierës, diçka një pjesë tëndën personale, me nda me publikën? Kur fillove fotografin? Po ne kemi pas tradit në familje, dhe të baba imi ishte i dhenë bas teknikës, dhe të profetet e ti ishin Einsteinin, Newtoni, kështu me radhë. Ai kishim aparat në shtëpi, ai të fotografonte, ne vazhduam atë traditë, unë vazhdova pastaj të fotografoj mirë, po fotografia është ai momenti kur, pavarësisht se e ke në shtëpi, është momenti kur të ndizet një dritë. Edhe ti e ndjen atë që u ndez, edhe pastaj e ke pasion. Mënyra me cilën unë shprehem më së miri janë fotografia, do thotë nëpërmjet imazheve. Po një fotografist tani më fjalë. Po. Vlen kjo. Pa dyshim. Kur flasim për ecurin e fotografisë në ndërvite, teknologjia, avancimi e të tjera, sa me ndonë se ka ndikuar kjo në ruajtje në kujtimeve, sepse tani më në me pjesën digitale, fotografisë mund të shihen, ndoshta dhe ne me këto manin e telefonit, sa i ruajmë, sa si ruajmë fotografitë. Për shortja ime thotë Zoti i ka kopje të thotë gjithë të tjera. Kështu që... Kështu që... Sa, një fjallë shumë e mirë. Një fjallë shumë e mirë. Kështu që unë besoj që imazhet janë në kokë të njerëzve, është memoria. Mirë po, këto janë veglat të cilët e përjetësojnë një imazh, një pamje. Kjo është për të shkëmbyer, do thotë, duke bërë sherë, që përthojnë tani me tjerët. Por ndryshe, imazhi krijohet brenda kokës aty. Po, një fjallë shumë komplekse, le të themi, sepse shumë e ndihshme. Gjithsesi, edhe një mesazh për fund për të gjithë të rinjtë që synojnë me qenë fotograf. Për të bërë një punë duhet të filluar. Okej. Unë kështu, ne e filluam. Do një sekret të mirë ashtu që duhet të marrin? Nga Zotri Burim, ose këshillë, temi se sekret, ha? Shka keni ndërmen, filoni atë punë, filoni sot, sepse jetë është sot, nuk ka nesër, nuk është e kaluara, do të të sot. Edhe filoni rrugën duke mos logaritur në përkrahja, apo diçka rrugës, kushdo që përkrah, apo bashkohet, është e hapur dera, bashkohet ideja edhe vazhdohet puna. Vetëm ashtu mund të arim. Vetëm ashtë më darim, është të vërtit. Zotri Brim, unë falenderoj shumë për kohën që keni ndarë sonte dhe në ndatë shumë informacione për këtë festival. I falenderoj. Urem shumë falimderit. I falenderoj shumë. E, pramish, erdhëm drejt fundit e intervistës me Zotri Burimin. Burim Myftio, drejtar artistik i fotoist dhe po ashtu fotograf me eksperiencë shumë vjeqare. E tani do të kemi edhe festivalin.